duanpirja pasive. Duanpirja dëmton shumë njerëz, të cilët jetojnë përreth duanpirësve. Pirja pasive e duanit bëhet kur njeriu e thith tymin e duanpirësve, po ashtu njihet si duanpirja e dorës së dytë. Njëri prej rrezikeve kryesore të duanpirjes pasive është se personi që nuk pi duan, aktualisht, thith tym duani jo të filtruar. Siç është përmendur më herët, edhe pse filtrat nuk e mbrojnë duanpirësin nga efektet e dëmshme të duanit, ata ofrojnë një mbrojtje të vogël. Megjithatë, studime tregojnë se pirësit pasiv të duhanit mund t'i ekspozohen nivele kancerogjene 100 herë më shumë se sa ata që e thithin cigaren drejt për drejt. Fëmijët janë viktimat më të zakonshme. Fëmijët që i ekspozohen tymit të duhanit kanë më shumë gjasë të zhvillojnë azëm, bronkit, pneumoni edhe mos funksionim të trakteve të tjera respiratore. A dëshirojmë vërtet i dëmtojmë të dashurit tonë në këtë mënyrë, vetëm për hir të pirjes së një cigareje? WHO e ka klasifikuar duanin dhe pirjen e duanit si substanca dobësuese që të bëjnë të varur. Ne e dim se Ummi Seleme ka transmetuar. I dërguari Alei Selame ka ndaluar çdo dehës edhe substancë dobësuese. Allahu ka thënë, e mos e hidhni veten në shkatërime. El Bekare 195. Pirje duanit e mbyt përdoruesin e ti nga dal, dhe shpesh edhe ata që jetojnë ose punojnë me të. Përveç kësaj, i dërguari Alei Selam ka thënë, Allahu ua ka ndaluar shkapër derdhjen e pasurisë. Padyshim, pirje duanit e shkapër derdh pasurinë. Para së gjithash, parat harxohen në cigare, zbardhues të dhëmve dhe aromë të gojës dhe parfum për shtëpinë dhe veturat e tyre. Më pak e dukshme, por madje edhe më i shtrenjtë, është çmimi i lartë që shoqëria duhet paguaj për trajtimin e sëmundjeve serioze dhe shkatërruese, për të mos përmendur koston ndaj ekonomisë personale, pasi personi ndoshta e humb punën për shkak të sëmundjes që ka ardhur nga pirja e duhanit.